溜子香水吧。溜溜。А, Чендрица, а еще на спитали. А има ли резултати? Какво има ли? Е, ската доктори. А до тъщият ме мети на спитали. Юнса, с кой не бой? Не ме реслям. Е, капа спуна бабус. Баба повдес. Io sono messa, io. E forte stai, forte. Mare soffre. Cos'è qua, io, forte. Hai energie, ti. Se mi accamò a cura, mandia, se mi permetti, da viene gente che tira. Sono per te, papà. Posso cerire che ho detto i chiafrimet? Islam. Kur nuk do t'ja fali afrimit që iku dhe nalë ashtë të pindat. Baba e kisht vetë më shpres afrimin. Edha iku dhe baba u dorzu. Po gamon që ndresa, shumë për e gjykon afrimin. Me ndonë se e ka pas një. E në shtëpim, babën e smur, gruan, përmi. Po nuk ka pas qare pa hikë. A në pa tregu, edhe ty e mund në tregoj se e ka dërme të hikë, po ty nuk dhe të besojë. Po si ti besoja kur më duke pa mundur, më duke i diçka që s'mund të ndodhë të kur. Atë në atë, kur hiko e për cola dhe në punë të rrungës. Islam Zeza tha, në traptonë. Në mashtrunë dhe në tratrunë të gjithë. Ska mbe tjetër. Fatin e Kosovës do të me të marim vetë duar tonë. Unë po shkoj të Islam. Po ty dhe qëndresës, jo lë amanet shtëpinë. Nuk di a këthehem, a nuk këthehem. Nuk di kur këthehem. Rumi të gjemë të Islam. Kujdesu për mali. Kthesh. Sa për djemë së mërzit, dhe të rrisë ashtu se ku që kam rritë dhe juve. Por, i fort jetë tjë dhe i zotit, kthesh. Istem, ku ka shku afrimi që unë nuk po e di? Islam, të regom ku? Mos e zgjatë shumë se mërësa. Po një për të themë, një ditë, do të kuptosh afrimin, do të mburesh me të. Shumë e dyshim të pëmë duket kjo, ti di shka po dinë edhe pëmë shefë prime je pëmë duket. Ku gjë në pëmë shefi? Me të përthem, jam shumë i lumë të që afrimi ka shku ati ku e ka vendin. Mos haro se afrimin e kjetë vetëmi në loa që të kam betë. Jo, bre, Islam, jo. Nuk e kam unë afrimin të vetëmin vla që më kam betë. E kam edhe një tjetër. Flamurin. Flamurin? Flamurin? Unë me ndesh se Flamurin nuk egziston më. Që 7 vjetë ra komunizmi në Shqipëri. Që 7 vjetë i ka njëru të bërgosit politik, a nuk u lemu fare. Me ndesh se... E ka pas punë e Flamurit. Zbesoj. E di që është gjallë diku dhe të të gjejë. Të të gjesh? Ku të të gjesh? Dhe të gjejë atje ku është. Në Shqipëri. Në Shqipëri? Se kje ndoshta për një mellë? Po. Dhe të shkoj dhe të të gjejë. Të gjallat të vdekur dhe të gjejë. Seriozisht e kje? Shumë seriosisht. Nuk të jaj. E po në kuptan, nuk të jaj. Nuk mund të shkosht ashtë atje. E disi qëfar rëmuj është atë në Shqipëri. Kote ke Islam. Unë pa tjetër dhe të shkoj në Shqipëri.
Ishte dove me Mehmetin? Jo. Në tregove? Jo, jo. Si ti tregaj, me ndonë se do të më kuptaje? Nuk bënë. Nuk bënë kurse si të shkosh tashë Shqipëri. Nuk bënë kurse si. Këtë ke. Koj drejt që një gotë shtu e fria Mehmetit? Se që një krye forë dhe se që një krye veti? Po ti moj qikë, edhe po shkosh në Shqipëri dhe ta gjesh flamurin. Ti asë nuk e një. Ke qenë fare në vogël ku ka ika në Shqipëri. Kënë të drejtë për këto. Por vetëm ta gjej. Do ta një me njëherë. Qëndresa, edhe ti po ik? Jo, shpirti halës. Qëndresa nuk ik kur. Pas një javë të kthehem, bashkë me Agjën Flamur. E unë të mbedh vetëm me Islamin? A, pak po dokle, ha? E s'ka bekacin. Ka bekacin e prasit pak t'i e mnodhën, hajde. E Amal, që t'isim pak. Hajde, që t'i halë. Të hala dhe t'i qka. Hala po shkon, po t'alen t'y shpi. T'i e rrit, t'i e boj madh. Në kujdes për Islamin, në shë që Islami u plak. Kujdes u përgjyshin. Bën, hala nuk vënojt e këthe. Nesër në mëngjes jam në Tiranë. Shqipëri në muaj në mars të 82-tës. Mm-hmm. Mirë po, që ka ra në burë në kemi kuptuar në vjeshtën e pati viti. Ma e vështirë me e vajtë, dhe asë një herë nuk është ajmë burë? Jo, asë një herë. Të temë drejtë nuk një gjithë të mamë pohën për të ardhër. A e di një qëfar situatë kemi në Shqipëri? E di, vratë përsishtë. Jo, asë prapërsisht nuk e dini. Sëpse nuk e di unë që jam në këtë detyre, jo më dhe ta dini ju. Gjysme e Shqipërisë është në tuar dhe njerëzve të armatosë. Ushtëria është shkërëruar. Çdo ditë vritë njerëz të pafajshëm. Shteti dhe policia nuk kanë kur parë kontroli. Pra kemi gjendje alarmante apo yrfie, si thoni ju kosovarët.
besoj. Mirë po, unë nuk do të kthehem në Kosovë pa e marrë vesh se e kam vëllantë gjallë apo të vdekur. E, moj vajzë. Shiko, unë do të këndrullu në arshiva të ona nëse jeti që kanë në lisat të arestore dhe vitë 1982. Po, të thonë të redën, nuk është të redën. Këndo është në aprinë pade dhe të një shka. Kur duhet të këtë përstërinë? Ne, së përpim, në orën dhe jetë, me këmë përpikjo të jeshe përpikë, se pas lidhës kam takime tjera. Dhe, pandere. Jeni vendosur në hotel, apo keni ndikë të tuaj në punë Tiranë? Jo, nuk e kam asë kanë. Jam e vendosur në hotel. E po mirë shiko, mos të vizë nga hotel. E ju këshilloj kjo si të mos në apë, të mos të dinë. Mirë? Mirë pafshim. Flamur Shala ka kaluar gufirin një Gostavo Shqiptar natën pa pengesa. Fjala pa pengesa është nënvizuar dhe ka peshtë posaqme, pra pa pengesa nga ana e kufitarve Jugoslavë. Por kur ka kaluar në gufirin Shqiptar, është arestuar në organë kufitare, është mbajtur 20 ditë në nënhetime. Pastaj është dënuar me 8 vjetë e 3 muaj heqje lirie. Është akuzuar si agent i Udbës. Gjyqi ka konstatuar se Flamur Shalën Udba e ka nxjerrë në Shqipëri me detyrat posaçme. Udba? Pa i shkreti mu duke ikur nga Udba ka ardhur këtu në Shqipëri. Po tani sigurisht ne dim që ai nuk ka qenë agent i Udbës, po kjo është një çështje tjetër, nësi ka që pas dënimit Flamuri është dërguar në burgun e Burrelit. Atëherë nësë është dënuar në mars të vitit 82, me 8 vjetë burgë. Të të që në mars të vitit 90 është liruar nga burgu. E, ashtu duaj, po fatkesisht nuk është liruar. Po edhe? Në nëndorë të vitit 1986 në burgun e Burrelit ka ndodhë një përleshje të mërshim në mes të burgosëve gjatë darkës. Në atë përleshje kanë marrë pjesë shumisa e dënuarve dhe rojët e burgut. Në këtë rast të kanë humbur jetën, janë mbytur dy dënuar.
Si iniciatorët e kësaj ngjarje tragjike të kësaj përleshje janë akuzuar 7 dënuar, 5 prej të cilëve janë dënuar në pushkatim dhe janë ekzekutuar. Ndërsa flamuri bashkë me një person të quajtur Albert Rapi, apo jo, janë dënuar dhe me 15 vjet të tjera e qelirie. 15 vjet? Mm-hmm. Dhe të flamuri qenë ka ende në burgun e Burelit? Jo, nuk është. Se me trupullirat të burgosur të ikën nga burgu. Kështu ka ndodhur dhe me Burelin. E në mes të ikurve ka qenë dhe flamur Shala dhe Albert Rapi. Ka që më të e për nuk kam se që themë. Po, do të thot ai gjallë Çenka. Po, ku mund të jetë? Po s'di shpëtoa më i vajzë, në base në jugë të Shqipëris, s'keni kur fa shansi për t'aj gjedur, në danë është e vështirë për të përtuar. Mm-hmm. Sotri, ju nuk e njifni flamurin tim. Ai është i urtë, intelektual është, ti poeti. Është një aftë subtil dhe kur as kujtë të keqë nuk ja ka bërë. Shiko vajzë, unë një vëllash vetëm të dhenët faktike që janë të shkojtëra në këto letra. Po nëse do një mendimin tim, edhe unë mendoj që flamuri nuk ka bërë pjesë në mbytjën e dy dënuarve. Apo jo. Për ndryshe po të kishtë patur sa do pak pa edhe ej, do i ishtë dënuar me vdekje si kurse edhe shokë të ti. Mm-hmm. Po mirë, i falënderit, po, qka më propozoni? Qka të bëj? Ju e bëtë mirë që më pyetët. Propozimi im, edhe porosje ime është që ju e kthehuni në Kosovë. Edhe ardhini këtu mas 3-4 muajsh, unë ju siguroj se do të bëjtë shmosë për të gjedhur flamurin. Ka gjasa që vëllai juaj në një proces gjyqësor të përsëritur, të dalë i papajshëm dhe të lirohet plotësisht. Vetëm një kusht aman në qoftë se nuk ka marrë pjesë në bandat e armatosura dhe t'i ketë duart me gjakë. Da, jo, jo. Po nëjse, shiko vajzë, ndodhë shpesh që të burgosur që ikin nga burgu dhe arrin të armatosen, bëjnë krimet të rënda shumë. Jo, jo, unë për këtë punë nuk frigohem fare. Mirë. E njohë unë vëllaun tim. Në rregull fare. Unë ju presë mas 3-4 muaj shabë. Nëse ndodhë i gjatë kësaj periude ne e gjejmë flamurin, unë do të njoftoj adresën e kam, telefonin tuaj gjithashtu. Rrinë me qëtë. Rapi, të kërkoj një gocë. A i takove që? Po më kërkoj prapi të uesë që kam dekë. E thyrët Rapi? Po, po të gabova. E, ju lutë, më falni. A mos jeni ju Rapi? Përroni? Mendoj, a i keni mbjemrin Rapi. Po, po në që i pengon ke mundet dhe e të ndërën. Më falni, njemi që pashmi? Unë jam Qëndresa. Qëndresa Shala nga Prishtina. Ka mundësi të bisedojmë 5 minute? Është shumë e rëndësi për mua. Ma mori mundje se jeni Kosovar. Po mirë me që qenë nga e shme rëndësi, ture me dikur. Ma falni që drejtova në këtë mënyrë. Ku të gjithë ndani për para vajzat të tila që të ditë? Unë e Magim Rapi. Gëzuan. Pra, po kaloj me njerë në temë. Mos kohen në familjen tuaj ndë një Albert, ose mos keni ndëgjuar ndë njerë për një Albert Rapi. Jeni nga policia po gazetare? A, jo, jo. Unë nuk jam as nga policia, as gazetare. Thjesht jam një qytetare. Po, është në familjen ti me një farë Albert Rapi. Jo, zot. A është e mundur? Unë e di që Alberti është gjagja im, po nëse ju keni prova për të kundërtën. Ky Albert juaj, a ka qenë internuar në burgun e Burelit? Nëse ka qenë, kur ka qenë, mendoj, gjatë cilave vite? Një minut. Nuk kam për të dhënë asnjë informat nëse nuk më thoni kush jeni dhe çfarë kërkoni. Keni të drejtë. Edhe unë po e shoh se kam filluar krejt mbrapsht. Dëgjoj. Vëllau im flamur Shala ka qenë në burgun e Burelit bashkë me Albert Rapi. Vllaun tim e kam burgosur në 82-të dhe si pas të gjitha informatave, në Burel ka qenë deri para 2 muajve. Po, tamam, tamam. Alberti ka qenë në Burel që nga viti 1984.
Po mirë, e dinë ta shkuash, po s'ken të një informatë ku mund të gjej. A më i bajt. A zodi nuk e di sot se ku mund gjendet Alberti. Unë kam e në capun për përdo, s'ku në t'yllet e kështu vetëm. E di qëfar? Më mirë t'u qojt të të prindrit e Albertit. Gjyshi dhe gjyshja ime me sigurit do t'im di shka më tepër. Mirë, shumë, a janë lanë nga Tirana ta? Jo, jo, këtu në Tiranë. Për 5 minuta e me aty. Vetëm keni ardhë në Tiranë? Po, vetëm. Më keni bërë minë? Këtu është rëmuj gjithë shka më ndodhë. Është nga Kosova. Aha. Kemi albimi kafe dhe bisedojnë bak. Ullu, po se më vej kjo pi kafe? Jo, jo, nuk pi kafe. Se? Nuk e pi kur, fa njerët. Ashtu? Hajtë shko në natë një langa të në priorite. Po. Nga Kosova jeli jo? Po. Studente këto? Jo, jo, nuk studioj. Erda ta kërkoj vlaun tim, Flamurin. Pse, keni vlaun këtu në Tirana? Sva mërmendja që është në Tiran, por këtu në Shqipëri pa tjetër duhet tjetë dikon. E, moj zoj, kjo është rëgimi hivur. Me agimin rrasisht të takuan dhe ajmë më tha që të vitë e ju të bisedojmë. Vlojim Flamuri ka qenë bashkë me djali në ju e Alberti në Burel. Kështu më thamë policia. Ju të dyja bisedoni se mua më duhet shkoj se kam pak punë. Rrugën për në tele, di? Po, pa kur farë probleme. Më vinë keqë po ju lekë shtu po? Jo, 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 asgjë, Alberit shumë. Që është e lafë më vinë keqë. Gjyshi ti thuaj që duhanin do t'ja sjell pas dreke. Mos ka rrohë, eh? Jo, nuk ka rrohë. Në pra? Besoj se do shihni për shumë. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Pra, vëllau juaj ka qenë në burg me djalin tim Albertin, eh? Po. Që nga viti 84 kanë qenë bashkë në Burel. Ej, në alkuare i Burel. Po ju, pse keni ardhë këtu të unë? A keni shkua pa në Burel? Jo, në Burel nuk isha, por mendoj të shkoj edhe atje. Po së pari erdha te ju, të bisedoj me ju. Ju me siguri e dini që shumica të burgosurve kanë ikur nga Bureli dhe erdha ju pyes, mos dini diçka për Albertin, ku mund ta gjej? Ku mund ta gjej Albertin? Alberti ka një vit e sa që nuk dihet se ku është. S'kemi asnjë lajm. Nuk e di ma është gjallë apo jo. Po mirë, kur kontaktonit me Albertin, mos e ka përmendur do njëherë në një Kosovar, mos e kujtohet emri Flamur Shala. Nuk më kujtohet. Edhe mund t'a kejtë përmend. Edhe kur jemi taku, edhe kur kemi shkru letra. Nuk kujtohet. Po, ju, jeni e sigur që kanë qenë bashka? Për të njëjtën kohë jam e sigur që kanë qenë, por nuk e di sa janë njohur me s'veti. Po, zonjë, nga e dini ju se ka nikur ata? E, me bi po televizori e ka dhanë për natë. Vërtet? Alberti juaj duhet tjetë bashkë me Flamurin tim diku. Shumë, dhamë zoti. Po, më zini diku në të një familja, po më se njëfë një dikën që e ka pasur diken në Burel. Ne, familjet e të burgosërve, kena pas ka shtirë vota ku me një tjetërin. Po me gjitha të unë e njofë një këto, një ka dhe vitë. Po mirë, po... Edhe aje ka pas djallin në burgë në burgë dhe djallin tjetërin. Po ku mund të gjeja të tri? Unë tëmë... Ma mirë mas shkollet e aje. Po pse? Sepse ati ka vdek djallin. Vërtet? Mos ishte ndonjëri prej atyre që i pushkatuan? Jo, jo, nuk e kanë pushkatuar, po doli i smur nga burgu dhe vdiqi shkreti. Dhe vjen këtë shumë, zoj, por me gjitha të kisha pas dëshirë të takohem me të. Dhe të ndimash? Atje, dhe... Ja, këtu e ti, e më në rrugën ku ke arë? Po.
Dojtë ishë një rrugës drejt, jo rruga pare, dyta, porta tret aty është. I pa një derit shumë. Më pa një se ndoshta ju fqetova. Ne, pas të qi, unë edhe mund t'jo shoqëra? Jo, s'ka nevoj, pa një derit shumë. Da e gjej unë pa tjetër. Hajde shumë. A të puti qi, jitë në mirë, pa një derit. Nësa mirë. Kërkaj. E gjete. Gëzohem shumë. Unë jam Qëndresa. A bënë vetëm 2 minuta dhe visitot? Nuk bënë. Një vetëm 2-3 fjallë ju lutem. Mua me thënë se djalli juaj... Ju kanë gënyrë. Nuk është e vërtet se mua ma kanë ndëjtër djalli. Nuk është e vërtet se djalli tjetër ka ikur në Itali. Nuk është e vërtet se mua më quin ka dritë. Po si është e mundur? Zonja Margareta mua me thënë se ju jeni. Vajzo, s'kemi që bisedojmë bashkë. Krejt, që kam pas tem, e kam thënë. Mua më interesën djali juaj ndjerë, që ka qenë në Burel internuar. Vetëm 2 fjallë ju lutem shumë. O, përëdmini, po pse ju gazetarë keni kaq pa shpirt? Nuk keni respekt në aja s'kujtë. Zotëri, kjo është në farveshe. Unë nuk jam gazetare. Ju do një ti moshni ata fletë. Për ato fletu shkatuja me vujtjet dhe dhimjet e tjerëvet. Shka doni? Doni të hapë shpirtin e të them se si ma kanë bëjt djalin, si ma kanë cjellë të smurë, të kalbur për brena, pa shpirt, se dhe shpirtin ja kishin marë atje. Shporu! Zotri po gaboni, unë nuk jam gazetare, jam nga Kosova. Kam ardhur të kërkoj vllaun tim. Vllau im Flamuri ishte bashkë me djalin e juaj në burgun e Burelit. Unë e di që ajo më nuk është në burg, për nuk e di ku është dhe ashtë. Pse mi hape plagët e pashirura? Si nuk e pak respekt për dhemjen tim? Në dhemjen plagët e juaj, për plagët e mija jam më të thella se tuajt. Tre vlezër i pata. Të treti humba, të gëzimin e vranë sërbët. Flamuri u tret dikone për buqet e Shqipëris. E afrimi e humbi dikana për Europë. Mbeta vetme me babën në shtëpi. Baba gjysme i paralizuar në atë shtëpi të zbrazit. Vërtet, qenke nga Kosovë. Po si mund një moj, ju një zokës, si mund një moj në këte kohë të vështirë për Shqipërinë. A mos e ka përmendur ndo njëherë djali juaj ndjerë ndo një Kosovar? Apo mos e ka përmendur emrin Flamur Shala? Po, ku ta moj me nënë, më i zokës? A, po, më duke që e ka përmend njëherë. Dhe më tha se i është gjinur timbiri, i është gjinur e më duke se me sa më kujtohet Flamura, Fitima, në gjo, duhet shkosht në qërret, ati e ka shumë Kosovar edhe ata i din dhe i kanë njohur qithë burgosurit. Në qërret? Po, në qërret Durësit. Ata do të tregojnë me siguri. Do të kërkosh një Osman Berisha. Vërtet me ndoni sa ta njerës mund të më ndihmojnë diçka? Si do qoftë, ma shumë se unë do t'ju ndihmojnë. Kërko një Osmanin, Osman Berisha. Ai do t'ju ndihmoj pa tjetër. Do të shkoj gjithsesi. Ju falënderit shumë dhe me të vërtet më vije shumë keqë. Mua më vijen keqë. Dhe kur ta gjeni vllaun, duhet që të më vini bashkë me te në shtëpinë time. Të
pijim një kafe bashkë, du të njëhem me te. Nëse e gjej, gjithë se si do të vijim bashkë. Ju falënderit shumë. Mirëdita. Mirëdita. Osman Berishën për kërkoj. A është kjo shtëpia ti? Urnë. Unë jam Osmani. Gëzohem, unë jam Qëndresa. Qëndresa e Kosovës? A, ndo, unë në Jo, bat, nuk kam po. Duhet të këthejem sa ma herët në Tiranë. A, të janë drenis, kur vinë misafiri në kone trekës, na nuk e lëshëjmë pa ishtë të drekë. Pa, urnë në hynë. Hajë, urnë. Nga Prishtina jemi patë. 2 kilometra larg Prishtina kemi shtëpin. Po, prindrit a i ke? Vetëm babën e kam. Po, vlazën e motra a ke? Po, prandaj erdha dhe këtu, në Shqipëri. Prandaj erdha dhe të bisedoj me ju. Unë po e kërkoj vllahun tim, Flamur Shalën. Ndoshta keni dëgjuar për këtë emër ndonjëherë? Me, po, e kam di gju, Flamur Shala është vla vite, po nana ju ka dek. Po, vdeq. Po së Flamurit i ke edhe dy vlasën e tjere. I kam pas, bat, por nuk i kam. Afrimi shkoj diku në Zvicër, apo ku e di unë. Dërsa gëzimin vlaun e vogël në e vranë në ushtri. Haj, me tëtë. Po si e vranë me qikë? Ku dimë në batë? Gjydit para se të mbaron të shëmbimin ushtarak në e këtë në të vrarë. Në thanë se ka bërë vetë vrasje. Nërën e mbyti mërzia e gëzimit. Nuk mundi ta përbalon të më atë mërzive. Pas disa muaj të që dha jo. Baba, mirë bani gajret, për ku shkoj afrimi edhe e lëshoj i krejt. Mbeti gjysëm i paralizuar, rinë të gjithë një i heshtur. Prandaj, e rrë në Shqipëri ta kërkoj vlaun të jë Flamurin. Nëse e gjej dikon, ti thënë këtheu, të mos në mbeti shtëpia fatë. Të mos në shuhet të gjaku i shtëpisë. Me Flamur Shalën jam taku vetëm një herë në Burrel. Atëherë gazetat kanë shkruar për një revolt në burgun e Burrelit. E aty flitej edhe për Flamur Shalën nga Kosova. Shkova për ta vizitu. E u thash se jam një kushurin i tij dhe më lan me ne 2 orë me të. E Flamur Shala ishte i djalë i gjatë. Se shkan me i shëndet tepër të tokë. Kishte me të sa i krysh njeriu. Kam shku dhe një 3 herë të tjera, po nuk më kanë lanë me u taku me të. Po që ka me ndonë, bata, është gjallë dikonaj? Po, deri para i mujë gjallë ka qenë. Një shoku jem, një Helami Mazreku, ka shku në plonë para një i mujë. E, aty e kanë kapë do njerës ta matosën. Kanë tash me vra, po e ka shputu njani. Edhe a i e ka shputu ka qenë Flamur Shala, vëllit. Më ne, mas bisedës i kanë ba me Helamiun,
e kur flamuri kam marr vesh se Elamiu është miku jem, më ka qut fala. Elamiu tha se flamuri nuk kishe ranë shekrit mirë, kishe ranë shekrit keqe. Po po, në Vlorë do të jetaj t'iko, me siguri. Në Vlorë tash për tash nuk shkohet, se jo vetëm që është rrezik, po policia i ka bllokuar të tana rrugët që të çojnë në jug të Shqipërisë. I di pas të gjitha, po. Qa të bëj? Po, tash për tash nuk kemi qa bëjmë. Presim të regullohet qenja, ma ne i shohim me bëjmë. Mirë, nuk kam rrugdallje tjetër për vesh të presë. Po, pas jam këtu, të di kush jeni, prej nga jeni, me duket se jeni Kosovara, po? Po, prej Kosovit. Unë jam djali i Ukë Sadikut. Keni gjuhë në njëherë për Ukë Sadikun e Gjurgjë Mikut. Ukë Sadiku ishte bashkëluftari Shaban Polozës, apo? Po, me qikë, bashkëluftarë dhe një prej komandantëve të matë të rim të Shabanit. Ne kena pasi traditë si familje që kemi luftu këndo shkjaot. Gjyshi jem, baba i Ukës, Sadik Rama, tanë jetën ka luftu për shkërimin e Kosovës. Batë, unë nuk kam ditur se Uka i paska dikun djemë të vetë. Po, Ukën e patën vra partizanët? E, më i qikë, po, e kanë të rathu. Masi u shpartalu u shtëria e Shabanit, Fadili që i fjarë që po të dërzojt Uka, kena me e falë. E, Uka, i zoni besë. E, u dërzu. Më ne i arrestun, e, Alik Shukria e ka të nu me vdekje dhe e kanë pushkatu në Prishtinë. Qeku. Vetëm për këtë paska që ndashur të vijon në Shqipëri. E, moj qikë, kishëm e dhanë dhe kraun e tjatë vetëm të shkoja një herë në Gjurgjovikë. Qikoja shtëpia tonë, qikoja hara, qikoja vendin ku kam le, ku m'ka le baba, gjyshi. E, moj qikë, as barën nuk e dim se ku e ka uka. E sa erë që i një gjoj për nëjë Kosovarë, shkoj të akohën me të, edhe i tërkoj të falë për Kosovë. Batë, mund duhet të shkoj. Ja, ja, pa hangëri ka shatë bukë, nuk e këshkon. Mas dite po shkojmë bashkën të Iran, e, se kam dhe unë do punë atje. E sa për flamurin, ma lënë mu. E gjej unë, e të nisi drejtën Kosovë. Ty të duhet. Me që mund për të tasë me ti dhe jo me ju. Pra ty të duhet një burë trimi cili do të shëtis bashkë me ty në jugën e mërmët së Shqipëri. E kë burë trim duhet këtë makinën e vetë, ti një është ti gjithë qinga tira në dirin korë, që dhe më rëndësishme të jetë i dashuruar. Dhe ai trim dhe burë jeti. Po? Ke veturën tënde dhe i di shtizën dhe rrugicat prej Tirane diri në Korçë. Po? Dhe i dashuruar. Po? Po tjetër? A ka dhe diqka tjetër? Ka. Kam edhe një kusht. Po s'ka dhe kushte, në? E ai kusht është? Ai kusht është një kusht fare i vogël. Martohesh me mu. Po pa. Është për të parën? Po, ashtu me të parën. Unë po martova, martova me të parën, me të dytën nuk e bëjtëm. Jam shumë energjike dhe i keqë. Agim, të bisedojmë shtruar. Ti këtheme edhe një herë asaj që është primare. Martova me të? Jo, jo, nuk është kjo primare. Primare është si të shkojmë deri në Vlorë apo në Korçë. E, jo, më falë. Primare është martova me dhe kretë si sekundare është si të shkojmë
në jug edhe si të zëm rebelin e armatosur flamurshale. U shkova, nuk kam kohë për kopalla këtua. Një minutë, nuk janë kopalla. Në burime shumë cak të mura vesh, që gjagjaj im është duke operuar në zonën e Vlorës. Dhe kur e pyeta nëse me të është edhe një Kosovar, a i mu përgjigjë nga e diti. Vërtet, kështu të tha? Po, edhe da dish një riu që mi tha këtë është me aftë informuar. Agim, a bënd të bisedojmë seriosisht e të ty? Po, për seriosisht po bisedojmë? Nuk e futur këtë dhe propozimin tim për martes. Vërtet, i e gatë shumë të më përcjelisht deri në Vlorë? Absolutisht. Kjo ardhur nga Kosova për gjetur të nane, duhet të ndihmojmë. Pastaj, çfarë burrash në qekën e atrimat e Kosovës që e lën një bukuroshe si puna jote të shëtisë në përmalit e Shqipërisë e vetëm? E tash? Çfarë tash? Si qysh kur? Çfarë si qysh kur? Po si po nisemi, qysh po nisemi dhe kur po nisemi? A, po. Do nisemi herët nesër në mëngjes me makinën time. Mm-hmm. Me kismet, si shtoni ju. Nesër. A nuk bën sonte? E, sonte absolutisht jo. Sa po ka rënë muzgu dhe është tepër e rrezikshme të futështën. Nesër me ditë e me diellë, si që thonë. Ke deviza? E kuptoj. U dashka të paguaj me deviza. Të mira janë të shkretat. Pasaportën edhe parat lëri në hotel. E kupton të që me pasaport i Kosnave edhe me para mund të hashe dhe kokën apë? Nuk më ka marrë mendja. Mirë. Kur shkojmë në Vlorë, duhet të kërkojmë Elhamin Mazrekun. Do shta nuk ka nevojt fare të hymë në Vlorë. Qëndresa, duhet të të hymë diqka. Do shta kjo që po bëjmë është një aftë të rezikshme. Do shta po ka bëjmë. Ke frika. Agim, duhet të më thuash sinqerisht. Pse? Shpar pse? Pse vjen me mua në Vlorë? Po ti unë, jam i vetë muarë dhe nuk kam asë një punë për të bërë. Ki kujtës, kam një intuit të keqë. Gjdo e rëdi kur dikush do të vërtetën apo të më të një. Duhet të më thuash sinqerisht pëse. Po shëtë që më ka marrë madhi për gjëgjajnë ti Malberti? Nuk është jo. Sepse duhet shoha ta rebel të jugu. Agim, unë po pres. Okej. Okay. Sepse duhet të shes atje. Një ka nevoj të madhe për vajzën bukurë. Nuk i kanë femrat vajzë bukurë atje. Nuk është kjo. Pse? E di qëfar? Hmm? Kam pasur një zysh të letërsis dikur, më dhe kura e fillon të mpysh të pse, më dilin trut në kokë, ta më më shusit ti. Pse kjo, pse ajo, pse kështu, pse ashtu. Bukur, shumë bukur. Pra? Pse? Sepse i ke sytë e kaldër? Sepse i e bukur? Se... Më nda roga. Po sepse duhet martuam pra me ty, këtë të thash më përpara, për. Ku e di unë pse. Nuk ka se pse, thjesht. Ke nevoj për ndimë dhe duhet të ndimon, kaq. Tham darkë edhe nesër do të njësemi që herë, kështu që duhet pushosh. Nuk dua. Kam anë nga në qarat. Tani më thuaj pa kush është ai. Janë nga Kosova, por që moti kanë ardhë në Shqipëri. Ja, nuk pëtë për ata qarati, kush është ai. A, ai. Existonë për? Nuk e di. Më ka lënë dhe ka ikë në Evropë. U bën 7 vjetë dhe nuk është lajmëruar më kur. Atëherë nuk duhet martohem me ty. Harove, përshje me gomë. Ka së të zgjati dashuria ty? Apo u pendove? Jo, nuk u pendove, po u friksova, sepse të gjithë njerëzit që dashke ti u zhdukur, kam Paname e Panisam. Flamuri pas ka ikë në Shqipëria nuk është bërë më i gjatë. Ai tjetri, ai që nga zhdukur diku në Europë dhe nuk është bërë më i gjallë, që nga rrezikshme ti. Me siguri duke nikur për arsaj pse e stanë. Që në kemë rekuar shumë. Qka du të bëja posë të kisha takuar ty në Tiranë? Më mirë me ndo se qëfar du të bësh me mua kur të kthehesh në Tiranë.
atëherë do të kesh probleme me mua. Je vëzir të mirë? Ja, ma që mirë, përsa nuk pata nevoj fare shkoja në kursin për shoferë. Vesh dole dhe bleva një patent shoferë. Po shkone? Leva. Atje mund tjetë rrezik. A keni armë? Jo, armë nuk kemi. Vetëm një pistolet. Po a kërkuat mendimin tim, këthoni prapa. Faleminderit, po na duhet shkojmë pa tjetër. Kur të dhja ku është këtë drejtë fshati. Po si taj që quat taj fshati? Leva. Leva? Sa e mëra të që ditë shumë keni edhe ju. Prishtina është e madhe? Pak ma e vogël të Tiranë. Pse ka që madhe është Prishtina? Mos vëtë kësha pashku një në Kosovë. E lonë kështu fasha për Shqiprinë, për. Vërtet si duke të Shqipëria? Tirana shumë e bukur. Këto fshatra njësoj si në Kosovë, për në Kosovë jam e të pasurar, në të zhvilluar. Apo ne kemi ndërtuar socializmin për 50 vjetë këtë? Oh, e pas këtë për fetë? Si. E pas këtë bërë? Fetë? Thank you.
bëri gjë me Gjoksan. Dimitri, a mund të ditën kot? Nuk janë ata që prisin. Të tjerë prisin, tjerë në dolen. Urdi ishte i prerë, me t'i pranë t'i vrarë. Ku të treqin në dolen, këta? Qëpar të bëjnë në një? Të lejmi të shepët, të marim urdhën ato. Lare. Dimitri, pa e këtu? E, shikoj. A nuk të duket si fityrë e parë? Shikoj mirë. Nga Dimitri, Dimitri. Ku është? Aja. Po, tja, tja. Shikoj. A nuk të duket se është ta mama jo? Shikoj. E njëta fityrë. Flokët. Është pikërisht ajo. Ku janë dokumentat e saj? Nuk ka asnjë dokument. As në çantë, as në përxhepa. Si ka mundsi? E me gjithë atë, unë ngulkëm se është pikërisht ajo. Po si në kishtë asnjë dokument? Asgjë nuk është kishtë një dokument, me emrë, me mbiemrë. Nuk pas ka patur, nuk pas ka patur asgjë. Shikoj se çfarë shkruan edhe gazeta. Kjo është gazetarja holandeze Ingrid Plajs. Po, është pikërisht ajo gazetarja që ka shkruar se Gjoja kërë ngritjet e jugut në i pas ka drejtuar Greqia. Mua më duket se nuk është kjo. Me gjithë ta është pas është e duhet likuiduar. Muli, si është ka ma? Më dhemë. Po qërë do bëni me të? Qa me ndonë se do bëni? A ishtë kjo vetëm në makinë? Jo, më duket se ishte dhe me i tjetër. Po, më duket se i për cilësi, jo? Për cilësi i saj ishte. Po, sigur bisedon me tipat për një gjëra. Me këtë bisedon. Pa e nuk mund të ta se ka një vrim mu këtu. Në mes të lullet balit. Qako, dani bashkë bëjmë i tjero? Për shdo eventualitet në base dikush edhe mund të këtë parë këtë këmi ardhë. Kjamur, ku të shpijem në bazë, të me ndorë kirurgu. Gjerti, ti kujdoj dhe i hire të ka i përqetës, edhe të depa e ditë. Mirë, po, a të pres më mirë sa të zgjohë që të bej vetë me këmë të saja ke gropa? Përse të mbaj për i këtu e deri atilë? I që qafe sa sështë në vetën, se pas të dhe angre e do në bezhur. Përse e vristi, Dimitri? E shindis të shkallimtare e rastit. Po si kur talë me ti kjo? A, ti mendoj që pëllë gjurëm të ndërën e njari, që? Ku jeton, di më gjërë? Likdoj me jërë. Qaku, ikim. I hapisit. Muli, mos do të krysh ti këtë punë? Unë? Pse unë? Ty ta, Dimitri. I kërysh? Shikoj sa e trëmbur është. E me gjithë se nuk kupton asgjë qëpar po bisedojmë ne të dy, se qëpar e prete kupton shumë mirë. Po si kur të bisedojmë e të? Si të pësitoj. E jo është gazetare e huaj. Ku di Shqipërë? Ju lutëm, mos më vresni. Nuk kam lidhje me këto që pëndodhin. Nuk kam ardhur ta kërkoj vllahun tim Flamurin. Nga Prishtina jam unë. Po qëfar të keqe ju kam bërun? Mosu prikso.
Nuk e se përse të friksohesh. Gjert! Mos. Ma lërë mua. Unë do t'a bëj këtë. Shtu? Vetëm se mbaro punë shpejt se rrezik se fillon e përtet kjo. Pas kur t'a lëm t'i ikë. T'i ikë? T'a lëm t'i ikë, ja? Ta një që nga ka parë fityrat. Ta një që nga ka dëgjuar zërin, në? Pa jo, ku do që t'na shikojnë, neve t'o t'na njohin. Si t'a lëm? Andresa. Kush jetë ti që po ma din emrin? Andresa, ja, po. Lamure? Gjëruf ka vlaut. Si që në këtë ka të ndisur, pështu vlaut. Amor, lau i mërës, e bërës, jërë mërës. I kjo. Thank you.
Unë e qanë të ndajmë brite e kur. Ma e patrimon. Dhe ti dhe pasim po asfalt. Ma bahalal mërë. Rukur në këmbë. Si që bërë shifë një po. A mund të jetë është diri të egzatori? Shania. Amik nga Bureni. Aty kam qëndruar 14 vite të plotë. E kjo është modra ime. Me këto takuam sot rastësisht. Kur ika nga Bureni, u futa në fshatrat e Vlorës. Më ndej kalova dhe brenda në Vlorë. Atje më strehoj një qytetar i Vlorës, i quajtur Elhami Mazreku. Por pas tre dite, na befasoj një grupë armatosur. Mazreku bashkë me vllahën e vranë, e mua më plagose në këmbë. Por nga vdekja e sigurt më shpëtoj Albert Rapi. Me Albertin kemi qenë bashkë në burgun e Burrelit. A i më njohu. Dhe ata më liruan dhe më dërguan në bandën e Dimitrit. Mutra jote, si u qenë në tërgimin tëmë? Me që ishe e plagosur, më futën një padrumë. Më vonë ata shkuan në një akcion. Pas një ura u këthyën. Me vete sollën dhe motrën time. Për cilë se ne këshim vra gjatë rrugës. Deshën të avrasën dhe motrën time. Unë atë në tyrë hyra. Dhe mua aty fudoj konflikti. Fundin e patë dhe vetë. Ne jemi nga Kosova. Nga Prishtina. Erdha këtu në Tiranë që ta gjej vllahun tim Flamurin. Nuk e dinim fare sa është gjalla jo. Erdhe nga Tirana, deri këtu. Dhe e gjetë vllahin tim? Aha, jo, zotri. Më falni për ju, po i pjeshtoni gjëra dhe po merrni përfundime të gabueshme. Unë kur erdha në Tiranë, së pari shkova në komisariatin e policisë.
Atje bisedova me shumë njerëz, pastaj shkova dhe në qeret të Durësit. Atje bisedova me Osman Berishën. Dje në mëngjes, një starmatosur ka sëllu në fshatit tonë. Doni të vjetë një paktin. Në mes tyre ka ndalu edhe një femër. Njëri nga këto mëra, dhe shumë të tjerë janë plakosur. Të shokotanë, që tani nuk gjëndën këtu, i ka pa nga afër ata. Në mes tyre ka ndalu edhe një femër. Po, ata mund edhe të gabojnë. Ju vetë thasë se ka qenë o atë dhe nuk i keni parë mirë. Qëndresa mos falë, ka të ke. Mirë e kamë, ma dhejtë. Të presim shokët. Ne po dalim, dhe ju mos lëvizni. Ta që vjen mjeku dhe ju shikon kamë. Qëndresa, u bënë dy ditë e dy natë pa tjetër fare. Po flaj, ose e ke gjumin flaj. Flaj. Njerë motra për ty. Jam rritë me malë duke ta shikuar fotografi në murë. Dhe, gjithë. Të gjitha për nuk kam frikë se du ta ha koka të të të. Si thua, ti mbështesim aty në mure dhe ta mbarojmë të punë. Ti edhi? Prit të një minutë. Shë se duen të në vrasin. A me ndonë se janë këta të këti fshati? Të këti fshati, ja. Por të gjitha fshatrat janë të armatosura. Njerës të varë, të mundë. Po manipulohet në fatkeqësinë e tyre. Nuk janë të vetëdijshëm për dëmë që i sjellin në Shqipërisë. Në një farë mënyre i frikohen luftët qytetarë. Qëfar njerë dha qenë ka këta atërë? Dhe si do të nga vrasin e ve përra njoftë, përra ditë, pa pikë fajë? Mua më do këtë se presin tjetër këndë. Zotri inspektor, dhe do t'i ka dërguar të nga shpëtani. Kjo është. Ashtë e mundur. Ju qenë keni me ta? Ti je plamur, e? Plamur shale. Po, unë jam.
Çka të bëjmë këta? Biseduam je. Statë bisedojon me ta, ju bëni gati. Ju vërtet që ngeni me ta? E hani bukën e shtetit dhe punani për rënimin e po ati shtetit. Po ju nuk jeni shqiptar, ju jeni kantar. Gjithme e kombi të tonë robëri, e ju? Ju të një të hubni edhe këtë pak shtet që e kemi. Ju vrav, zot ju vrav. Po kur din gjërë, din me vajs? E vesh pak dit që këtë ardhë në Kosovë e kërkon të nashese shpatriotizm. Po të gjithë Kosovarët, shtu bënë? Hamë pukën e Kosovës e bajnë gajtën e Shqipnisë. Aline. Ti që ndrezë duhet njësesh për Tiranë sonde, e nesër të marrë shëtë opuzë dhe Prishtinës e të njësesh për Kosovë. E Flamuri? Qka do të bëhet me te? Flamuri do të qëndrojë këtu. Mase merë shtetsin, pasaportën dhe njëse për Kosovë. Po, nuk mund të regulluam këto gjëra për disa ditë, të këthemi së bashku. Për si qësh, stabilizohet gjendja njëherë. Mirë, pra, ti Flamur dhe që ndrështë. Qëndresa, inspektori ka të drejtë. Ti shko, të papë të më pamë njëherë. Ju falënderoj shumë, do të inspektor. Por unë do mbetem këtu. Dhe një gjë do t'ju siguroj. Sonarë në dorë nuk kapi. Nuk kam marrë Shqipëri që t'vrasë shqiptarë. Përshëndetëm e vlanë dhe një të njëse misë në zonata. E, vlaj motrës. Ku të gjeta e ku bëtë lëjë? Hajde më i dëriz dhe në në shme. Mire jetë edhe më mirë bëjle. Edhe shiko, na vini për sëri në Shqipëri për në kokrat tjera. Kur të abem Shqipëri në Shqipëri. Vërdet me ndoni që do të abeni Shqipëri në Shqipëri? Pa tjetër do të abem Shqipëri në Shqipëri. Për së bashku me Kosovën. Për ndryshe të në malkojnë shekujt. Shkojnë këta burat rije, kanë lanë nusët me dungjire. Kahë po shkojnë,